Shkues ndruar për shëndetje, është ky edicioni i lajmeve orës 23 këtu në televizionin publik. Paraditën e sotme ka ndodhur një incident në aeroportin e Shkupit. Presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, sigurimi i aeroportit ka tentuar t'ia marrë telefonin personal. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n këshilltari për media i presidentes Bekim Kupina, i cili ka thonë se në kundërshtim me çdo praktikë ndërkombëtare, zyrtari i aeroportit ka tentuar fizikisht ta shtyjë presidentin, me që rast është detyruar që t'reagojë policia e Kosovës për të hapur rrugën. Presidenca e Kosovës ka njoftuar se derisa presidenti Osmani po udhtonte përmes aeroportit të Shkupit, sigurimi i aeroportit ka tentuar t'ia marrë telefonin personal të presidentes. Sipas këshilltarit për media të Osmanit, Bekim Kupina, presidentja nuk e ka lejuar një gjë të tillë sepse do të ishte shkelje e rëndë. Kupina thekson se zyrtari i aeroportit ka tentuar fizikisht ta shtyjë presidentin, me që rast është detyruar që të reagojë policia e Kosovës për të hapur rrugën. Kjo sjellje e zyrtarit maqedonas të aeroportit është në kundërshtim me çdo praktikë ndërkombëtare, sipas të cilave kur krerët e shtetit udhtojnë, ata mbrohen me privilegje e imunitete diplomatike, thot ai. Në kundërshtim me këto rregulla, pala maqedonase ka marrë çantën personale të dorës së presidentes, mirëpo për arsye të sigurisë në asnjë mënyrë nuk është lejuar që të dorëzohet telefoni personal, thuhet në sqarimin e presidencës. Presidenti Osmani ka njoftuar për këtë skandal diplomatik të shkaktuar nga pala maqedonase kryetarin e kuvendit Afrim Gashi, të cilin e falenderon për ndihmën e ofruar. Siç thuhet në njoftimin e presidencës, pas hyrjes së presidentes në aeroplan, aeroporti i Shkupit nuk e ka lejuar aeroplanin komercial të niset edhe për më shumë se një orë, me pretekstin se shteti sloven nuk po e lejon nisjen për shkak se nuk do të ishte gati për atërim. Kabineti presidentes e ka kontaktuar palen slovene, të cilët na kanë informuar që një gjë e tillë absolutisht nuk është e vërtet dhe se aeroplani do të mund të ateronte në kohën e planifikuar. Presidenca e konsideron çdo sulm dhe trajtim të parregullt e në kundërshtim me konventat ndërkombëtare të zyrtarëve të lartë shtetëror si sulm ndaj vetë shtetit të Kosovës. Republika e Kosovës asnjëherë në historinë e saj nuk ka trajtuar në mënyrë të tillë presidentin, kryeministrin apo ministrat e Maqedonisë së Veriut, e as të ndonjë vendi tjetër, e as nuk do të lejojë ndonjëherë një gjë të tillë, ka deklaruar Bekim Kupina, këshilltar për media i presidentes Osmani. Për këtë incident ka reaguar Ministria e Brendshme e Maqedonisë së Veriut. Siç thuhet në njoftim, në vetë ngjarje ka shkuar një person nga sigurimi i kryetarit të kuvendit Afrim Gashi, ku sipas MPB-s së Maqedonisë kanë kërcënuar punëtorët e aeroportit. Rreth orës 10 në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit, teksa presidentja e Kosovës po kalonte kontrollin kufitar, në momentin kur asaj ju kërkua që telefonin e saj të kalonte përmes skanerit, një person nga sigurimi i saj është larguar nga punonjësia e aeroportit me qëllim që ajo të kalonte pa telefon të skanuar dhe bagazh dore. Por më pas bagazhi u kthy dhe kaloi përmes një skaneri. Pas gjysmore erdhi një person nga sigurimi i kryetarit të kuvendit me dy persona të tjerë policë dhe filluan të kërcënojnë punëtorët e aeroportit dhe të pyesin se kush i ka shkaktuar problem presidentit. Sipas reagimit të Ministrisë së Brendshme të Maqedonisë së Veriut, më njëherë është njoftuar Departamenti për Kontroll të Brendshëm, hetime kriminale dhe standarde profesionale dhe po merren masa për zbardhjen e rastit. Për të marrë më shumë detajre dhe incidentit të ndodhur paraditën e sotme në aeroportin e Shkupit, do të flasim tani në një lidhje të drejtë për drejtë me Viber me zëvendës ministrin e punëve të brendshme të Maqedonisë së Veriut, Astrit Iseni. Zoti Iseni, mirëmbrëma, faleminderit për kohën. Nëse po dëgjomi, regjia bën me dije që ende nuk kanë arritur që të kemë këtë linje të drejtë për drejtë me zotin Iseni, zëvendës ministrin e punëve të brendshme, për të na sqaruar në detaje incidentin e sotëm që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit, me qëras të presidentës Republikës së Kosovës Vjosa Osmani është kërkuar kontrolli i çantës së saj personale dhe dorëzimi i telefonit, për çka kanë gjallur reagime të shumta në vend dhe po ashtu edhe tek opinioni në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë subjekti politik Aleanca për Shqiptarët incidentin e ndodhur në aeroportin e Shkupit e ka cilësuar si sulm skandaloz ndaj Kosovës, duke kërkuar që të mbahet përgjegjësi dhe të kërkojë falje qeveria Maqedonisë së Veriut. Në reagimin e tyre thuhet se ky është një provokim i rënd ndaj Republikës së Kosovës. Kërkojmë urgjentisht që autoritetet kompetente të hetojnë dhe të sankcionojnë të gjithë personat përgjegjës për këtë sulm skandaloz ndaj autoritetit të presidentes së Kosovës, duke shkelur të gjitha protokollet dhe konventat ndërkombëtare, thuhet në reagimin e Aleancës për Shqiptarët. Vazhdojmë tutje, hapja mundshme urës së Ibrit në Mitrovicë kanë nxitur prapë reagimet e Bashkimit Evropian. Zëdhënësi Petër Stanu ka ripërsëritur se hapja urës është çështje që duhet shtjelluar në kuadër të dialogut me Serbinë.
por në kuadër të dialogut mes Kosovës e Serbisë ekziston marrëveshja e cila parashet hapjen e saj edhe për trafik, gjë që nuk ka ndodhur prej se është rivitalizuar para më shumë vjetësh. Bashkimi Evropian rikujton autoritetet e Kosovës se hapja e urës mbi lumin Ibër është çështje që duhet shtjelluar në kuadër të dialogut me Serbinë. Lidhur me paralajmërimet e zyrtarëve qeveritarë të Kosovës se po punohet drejt hapjes së urës, zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano thotë se Brukseli asnjëherë nuk i komenton paralajmërimet e veprimeve. Megjithatë, ai nënvizon se rihapja e urës është çështje e dialogut, ndërsa çdo veprim për hapjen duhet të merret në kuadër të këtij procesi. Ne kur nuk spekulojmë për skenare se çfarë nëse diçka ndodh. Qëndrimi ynë i përgjithshëm është se marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut duhet të zbatohen. Ky është një detyrim i kaherëshëm për të dy palët dhe çfarë do hapash dhe veprimet që do të ndërmerren që kanë ndikim në njërën palë ose në tjetrën duhet të zgjidhen, diskutohen dhe merren, si dhe të çohen përpara në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Ura mbi lumin Ibër, e cila simbolizon ndarjen e qytetit të Mitrovicës, është e hapur vetëm për këmbësor. Në kuadër të dialogut mes Kosovës e Serbisë ekziston marrëveshja e cila parasheh hapjen e saj edhe për trafik. Sipas qeverisë së Kosovës, hapja e urës do të siguronte liri televizjes për të gjithë. Mirë po Bashkimi Evropian nuk mendon se duhet të shkohet drejt zbatimit të këtij plani pa pëlqimin e Serbisë, i cili duhet të konfirmohet në kuadër të procesit të bisedimeve. Ndaj deklarimeve të BE-s, hapja urës mbi lumin Ibër duhet të jetë temë në dialogun Kosovë-Serbi, ka reaguar ashpër presidentja Vjosa Osmani, e cila ka thënë se Vučić nuk ka çka të pyetet se kur duhet hapur urat për qarkullim në Republikën e Kosovës. Përmes një postimi në profilin e saj në Facebook, presidentja Osmani ka thënë se hapja urës së Ibrit duhet të diskutohet mes institucioneve të Kosovës dhe NATO-s. Çështja urës nuk duhet asesi të bëhet temë dialogut me Serbinë. Një gjë e tillë do të ishte shkelje e rëndë e sovranitetit, integritetit territorial dhe kushtetueshmërisë në vendin tonë, ka shkruar ndër të tjera presidenti Osmani. Është liruar sot nga paraburgimi ish ushtari i UÇK-s Blerim Ramadani, i cili ishte arrestuar nga policia maqedonase me 17 korrik në vendkalimin kufitar të Jazhincës. Ramadani është liruar me kusht. Deri në kryerjen e procedurave të mëtejshme nga 1 deri më 16 gusht, Ramadani duhet të qëndrojë përkohësisht në Shkup. Për lirimin e Ramadanit është folur edhe në takimin e dieshëm në Shkup ndërmjet ministrave të punëve të brendshme të Kosovës Gjeral Sveçla e Panqe Toshkovski i Maqedonisë së Veriut. Me ftesë të kryeministit Albin Kurti është mbledhur Këshilli i Sigurisë së Kosovës ku diskutua për situatën e sigurisë në vend. Sipas komunikatës nga qeveria e Kosovës, përveç çështjes së situatës së sigurisë, u diskutua edhe për aktivitetet e institucioneve anëtare të këtij mekanizmi dhe planifikimet për periudhën në vijim. Përveç tjerash, sipas komunikatës, në takim u diskutuan edhe çështjet e përgjithshme të sigurisë publike dhe sfidat aktuale të ndërlidhura me zjarre dhe sigurinë në komunikacion. Komisioni Parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s ka përmbyllur sesionin pranveror me takimin që u mbajt në drejtorinë qendrore të AKI-s. Kryetaria këtij komisioni ka thënë se i kanë përcjell me vëmendje të gjitha ngjarjet që janë zhvilluar dhe që lidhen me AKI-n. Andaj tha se kanë kërkuar nga drejtori i këtij institucioni, Petri Tajeti, dhe vartësit e tij që të jenë të kujdesshëm, të përgjithshëm mbi të gjitha profesional në punën e tyre. Musliu shprehu shqetësimin lidhur me publikimin e identitetit të pozitave të disa zyrtarëve të agjencisë. Ajo konsideroi se zbulimi i pautorizuar i identitetit të zyrtarëve të AKI-s paraqet shkelje ligjore dhe është pengesë për operacionet e AKI-s e në disa raste edhe mund të rrezikojë jetën zyrtarëve të saj. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës Ramush Radinaj në një konferencë për media ka numëruar tri arsye që sipas tij 26 janari është data më e përshtatshme për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare. Radinaj tha se mbajtja e zgjedhjeve në këtë datë i shkurton Kosovës gjendjen dëshpëruese. Ne kemi më të madh të grupimi i tretit të shtimeve pra atyre që i takojnë sferës ekonomike, mungesa e investimeve direkte, pasaj mos realizimi investimeve kapitale, pozicionimi armiqësor i qeverisë ndaj biznesit e sektorit privat, mos rritja e pagave e deri te paafësia apo të ndikuar në ndaljen e rritjes së normave të çmimeve.
Rusia dhe Perëndimi do të shkëmbejnë numrin më të madh të burgosurve në histori. Në mesin e të burgosurve pritet jenë edhe një marinës dhe gazetar amerikan. Që nga lufta e ftoft pritën sot të ndodhin shkëmbimet më të mëdha në histori të burgosurve mes Rusisë dhe Perëndimit. Tre shtetas amerikan të burgosur në Rusi, duke përfshirë reporterin e Wall Street Journal, Ivan Gershkovich, veteranin e marines amerikane Paul Whelan dhe gazetarën ruso-amerikane Alsu Kurmasheva, pritet të lirohen si pas një marveshjeje shkëmbimit të burgosurve. Erën dakord nga administrata Biden, konfirmoj një zyrtar i lartë amerikan. Në total, shkëmbimi do të përfshi 24 të burgosur të mbajtur në Rusi, SBA, Gjermani dhe tre vendet e tjera perëndimore. Nga kjo 8 shtetas rus, pritën të kthehen në Rusi duke përfshirë disa me lidhje të dyshuara me inteligjencën ruse. Njeri prej tyre është Vadim Krasikov, i identifikuar nga zyrtarët gjerman si kolonel në shërbimin e inteligjencës së Rusisë, i cili po vuan dënimin e përjetshëm për vrasjen e një kundërshtari të Kremlinit në vitin 2019 në një park të Berlinit. Shkues ndëruar kaq për këtë edicion të lajmeve, në emër të ekipit realizues ju falenderojmë për vëmendje. Mirëmbrëmje.